marrin pjesë apo jo, dhe me të sjeshe. Atëre, unë së pari... Ku është Chelsea për t'i kuptuar? Më thënë, së pari është rëndësishme, mendoj që ka një paragjykim për se çfarë është politika, dhe kjo vjen edhe si rrjedhoi faktit që politika është bërë spektakël, ka një polarizim shumë të fort, politika është bërë shumë personale, sulmet përgjithsisht janë personale, jo vetëm ndërmjet pozitës dhe opozitës, por edhe brenda opozitës, edhe ndërmjet aktorëve ndryshëm politik. Dhe mendoj që qytetarët që janë përgjigjur e kanë kuptuar politikën jo vetëm si të barabartë me shtetin, por të barabartë edhe me këtë diskursin, me këtë retorikën politike, me këtë spektaklin politik që ne shohim, edhe me vendimarrjen, edhe me partitë politike, edhe me liderët individ caktuar politik. Dhe si rezultati kësaj normalisht që është pakënaqësia dhe ajo elementi i mos interesimit. Që është e çuditshme sepse në parim, po edhe në praktikë në Shqipëri, politika është shumë e rëndësishme nëse e kuptojmë si shpërndarje të burimeve dhe të të mirave. Dhe këtu nuk është vetëm çështja për administratën publike dhe vendet e punës. Tu po flasim për një sistem demokratik hibrid ciklik, ku kemi një sistem klientelist shumë të fortë, që dhe shpërndarja e burimeve në sektorin privat, po themi, bëhet përmes tyre marrëdhënieve klienteliste dhe korruptive. Pra edhe në sektorin privat, ku ndoshta ti nuk duhet të ishe interesuar fare për politikën, po prapë je, dhe jo thjesht për vendimarrjen politikë bërëse, por për politikën dhe partitë politike, sepse janë këto interesa që pastaj ndikojnë edhe vendimarrjen publike. Nëse ndryshon politika, do duhet të gjesh lidhje të reja dhe edhe për të funksionuar në sektorin tënd privat. Kështu që nga kjo pikpamje, pra praktikisht dhe pragmatisht në Shqipëri fatkeqësisht politika është e rëndësishme. Megjithatë, ky prandaj unë e shpjegoj këtë përgjigje për shkak të këtij perceptimi, pra që e shohim pra politikën si spektakël, si luftë personale ndërmjet individëve dhe nuk janë, si thua, thelluar tek elementi se sa i rëndësishëm është ajo, pastaj për vendimarrje konkrete që prekin jetën tonë. Po përveç pjesës së interesit për politikën, unë mendoj që tek ai grafiku i parë me shumë interes është çështja sa e rëndësishme është feja. Unë nuk do ta prisja që feja të ishte aq e rëndësishme për 42% të qytetarëve shqiptar. Kur ne pretendojmë që jemi një shoqëri sekulare, ku feja është ndarë nga familia, politika, patjetër familja, miqtë, puna, koha e lirë, feja të para politikës. Megjithatë feja është 42%, është nuk e di nëse kemi bazë krahasimore, pra sa mund të ketë qenë, po themi më përpara. A është rritur apo jo? A është rritur apo jo? Po megjithatë vendet perëndimore janë vlerësh. Mendoj që gjithsesi vlen është me interes për tu parë pse, këto pasigurisë ekonomike, pasigurisë sociale, pandemia, pakënaqësitë politike, pa diskutim. Pra kjo, si thuash, për mua është interes për të parë edhe me studime më të thelluara, sepse ne shikojmë edhe në praktik, po themi muaj i Ramazanit ose festa tjera fetare, përfshirjen e rritjen e numrit të fondacioneve fetare e tjera me radhë, Shqipëria ishte pjesë, po themi, e zonës gri të manivalit edhe për shkak të rrezikut të financimit të sektorit jo fitimprurës që vjen nga fondacionet fetare. Pra është një element që ja vlen të studim.